Përshëndetje dhe shumë selam nga zemra e Medinës, nga xhamia e Muhamedit alayhis salam. Kjo përshëndetje shkon për bacin Maliq Smoli nga fshati Mëllëpolc, i cili me të vërtetë është një burrë mikpritës, tipik shqiptar, bujar. Unë i uroj atij shëndet dhe familjes së tij dhe shpresoj që prap të vjen sa ma shpejt që është e mundur ta vizitoj vendin e bekuar Medinën dhe Mekën. Përkrahje të në përkrahje të çlirimtarëve tonë, të cilët që 5 vite po. Dhe është si kriminel. Sot mas pari të do të vetë prej kohë di se unë s'jam mërgimtar. Unë mërgimtar, po. Kum qenë 35 vite në Zvicër, e kum shumë, sot jetoj në shtetin tem, në shpinë tem, në dheun tem, moj lopë, viqa, edhe odat, edhe tokat i punoj. Këtu kum ardhë për hir të Zotit fuqiplot, në përkrahje të çlirimtarëve tonë, të cilët që 5 vite po. Dhe është si kriminel. Dhe bëru për e porosis me i hapë sytë se në trojet Evropës ka data historike që në kam sot të trojet shqiptarë. Tash duhet me përmirësu dhe këta. Parlamenti Evropian i vetmi është në Evropë që na ka nimu Shqipërisë, mas luftës, edhe në këto, këto Parlamenti Evropës janë më të drejtë se ata Evropa në Bruksel. Po. Edhe Hashim Thaçi nuk është kriminel, as baba, as babgjysh, njeri më të pasur në, në Republikën Kosovës, në Shqipëri nuk gjini se Hashim Thaçi. Këto janë gënjeshtrat e Serbisë, të Rusisë, edhe disa shqipfolësve në Prishtinë që janë, që me mujtë i lanë këta në Hagë, për me bon rrëmujë Kosovës, sikur që 9 ditë, 9 muaj e kanë lanë Kosovën pa qeveri, pa parlament, pa kurrnjë sen. 25.000 nxënësa veç sivjet kanë ikë me prind prej Kosovës. Kjo është tmerr. Edhe Hashimin që e maj këtu, është për me të mos salamati Kosovën. Allahu inshallah nimon Hashimit me gjithë shokët e vet dalin edhe faleminderit. Unë e kum ardhë prej Kosovës.